27 vite, njohur dhe 24 martuar, po. Apo 23 martuar, 23. Si bie, 23 martuar, pra, pas 4 vite është njohje, jeni po. Martuar. Ne jemi njoftë shumë herët, si njoftë, që jemi lidhur atër, jemi lidhur në zërët. Si, si jeni, si momenti lidhur. Par kur ka lindur dashuria atër mes jush, me ishi që keni njohur më herët. Ta kapun këtë moment? Historia jonë është që unë do konkuroja për aktrim, në thënë bas shkollës mesme, sigurisht në familje, gjithmonë kohën tonë, edhe ju e dini, ke qenë me vogël, po gjithsesi e di kohën tonë, në sensin që po, sigurisht. Nuk ishe kollaj në familje me vlezër që të pranonin, edhe mundësia e vetme që unë punoja mi dikë, se i ma donë të shumë, ishte Fredi. Fredi ishe shumë mik me tim vlap, unë një fshatë një gjimnaz me Fredin, po, vetëm. Dhe e fillojmë punojmë së bashku. Nuk ka njësur këtu, në më thënë, dashuria, po ishte një njohje, në thënë, shumë e fort, me njëri tjetrin, biles edhe më qante dhe halin për të dashurat e ti, qante të kun, edhe më... Qaj bërë të të... E bukur. Po duke që ka që një misi e bukur për para se të linde dashuria. Shumë misi, unë bëjmë mund si sot, ka që shumë e bukur, kur vinë... Fredi edhe kur hiku nga akademia, gjithmonë punonte edhe me studenta, e merrin si aktor shumë. Edhe unë kaloj nga mësimi, hapja derën kështu, ua Fredi, të futin ta puth pak, edhe ikja. Më thënë, kjo ishte ajo misia shumë, pastaj në vitët dytë lartën, unë jemi lidhur, kemi bërë punë knepin, kemi bërë një punë bashkë, unë si student e kësi që e merrin gjithmonë aty, më thënë, jemi lidhur të dy bashkë në vitët dytë. Të lartën. E kush ja shprehu atë herë parë se në këto situata sigurisht e lind pyetja. Sinqerisht, pasi kësaj misie, kush e ndërmori hapin i parë? Misia ishte edhe ai moment, momenti i projektit Shërbeu, si më thonë, një moment që ne të rrinim një kohë gjatë bashkë. Do të thonë rrinim pothuajse gjithë ditën bashkë. Edhe siç ishte ajo kohë, do të thonë, se ishin vitet e para, po themi demokracisë, 90-91, dhe ajo periudhë ka qenë. Filluam që më rrinim vetëm ditën bashkë, po rrinim dhe natë. Edhe nuk u ndat më, apo jo? Aty nisi gjithçka dhe ja ku jeni sot bashkë. Në vitin, lidhja juaj, le të themi, ka ndodhur në vitin 90, 1990, dhe në 94 jeni martuar, kemi bërë dasmën. Kemi foto, më duket, të dasmën suaj, apo jo? Ja ti shohim. Në 94, nuk ka qenë aq kesa në 90-91, kam përshtypjen unë do bëje dasmën, ishte çik më ndryshe, kishin ardhur ato mundësitë. Kishe fustane të bukura, kishe me çfarë që rasje miq të dasmorë. Jo, ashtu kishe, ashtu kishe. Se në 90-un unë mbajmë që ka qenë një katastrofë. Në 90-un kur kishin kështu situatash. Mua Vello në fakt më ka ardhur nga Amerika. Po. Fredi ka kushërinë në Amerikë dhe Vello ka ardhur enkas për në emrin tim, ishte gjë e madhe, do të vinte enkas për emrin tënd një vello dhe ka qenë si formë kapele, shumë e bukur vello, shumë e veçantë. Fustanin e kam pas bler këtu. Po. Shumë interesant. Bler apo me qira? Jo, më fal me qira. Ashtu mendoja që e ke akoma. Vellon kam, kurse fustanin jo, me qira. Edhe ka qenë shumë e bukur, në fakt, bile se i me motor është martuar më para me, po ka qenë shumë modern fustani i motës, se më ngacmoj me fustanin, me të hapura, do më thonë, edhe këtu qepeshin, filluan të viznin, para se të ndodhin ndryshimet, filluan që fustanit e nuseve të ishin shumë interesant, që sot i shef në të atyrshme, do më thonë. Po, këto fotot... Jam më mirë lajfë, kam që më mirë. Po ju keni video nga dasma juaj? Kam video, por ne, mua më kërkoj vajza, po e kemi në vësa akoma, nuk kemi bërë mbarë, e kemi video në komplet të dasmës. E po, duhet të duhet të bërë një sa më shpejtë, se ndërkohë evolon teknologjia, dhe kemi bërë një aparaturë për të këtyrë vësën më pasë të dhëtë. Ashtë e vërtet, jo, është e vërtet. Ka rëzik që... Sepse, sa herë, dhe më tërë, kam qënë në barë, po kjo nuk më bërë në barë, do bërë në barë vetë anisë, sepse kanë gjerë aty. Dhe gjëja më e shtrenjtë për mua është që unë kam dhe timat aty në video të gjallë, sepse nuk e kam për 20 vjetë tashmë, dhe kam shumë e rakë të momentin që i matë është vetë në të moment aty, një moment, kam dy momentet bukra, kur vajzë është 8 muajsh edhe momenti dasmës, dhe është motivi madhë për mua që ta bëj pa tjetër. Po, pa tjetër. Kjo foto shumë e bukur, një puthje shumë romantike kjo. Alfred, çfarë të pëlqen te Violeta? Pse e dashuruar pas Violetës? Unë e kam thënë dhe tjetër herë, do më thënë, kur
na bëjnë këtë pyetje, domethënë që jeni bashkë një anë tjetër. Dhe kam thënë këtë gjë që unë letër nuk e kam thjesht bashkëshortë. E kam shoqe, e kam kolege, e kam mike, e kam bashkëpunëtore, e kam kundërshtare, e kam sfidante, sfiduese, challengere. Kudo unë domethënë, është domethënë lidhja jonë është shumë shumë komplekse dhe edhe në qofë se ka pasur momentet vështira, dhe më thëmë, në këto 27 vite, ka qenë pikërisht këj kompleksitet lidhjeje dhe njohjeje me njëri tjetrin që e ka majtë fort, dhe më thëmë, këtë lidhje. Kështu që në këtë sens, Leda është multi bashkëpunëtore, shoqe, miqesh. Të thon totalisht në të gjitha drejtimet. Grua, dashur, bashkëshort. Domethënë janë shumë gjëra që janë brenda. Kështu që duke qenë shumë gjëra brenda ato nuk klen asnjëherë që të shkëputesh, se në momentin kur dobësohet njëra ngre kokën tjetër, pastaj vjen tjetër, pastaj alternohen me njëra tjetër. Jo, një raport i cili s'bëhet asnjëherë monoton. Jo. Absolutisht. Atë kemi me rak vetë për të prish më dhënin. Bile, Leda është më talentuar në këtë pikë. Që do të thotë që është më i qetë Alfredi në raport? Unë bëj sabër. Si që thotë dhe Kurani, do më bëj sabër, durim, duro se duhet duroj njëri, do më se bëj. Jo, ky i bëm bëmat, kupton, unë të jem tolerant. Bëma, tani unë nuk e di për cilat bëma bëhet fjalë, po unë di që a i të ndimon në shtëpi shumë me gatimin, është e vërtet kjo? Me gatimin jo, po... Se kam dëgjuar dikur... A i bëm vetëm salatën dhe lanenën, dy gjërat bëm freti. Për shumë, mua më qëllon gjithmonë kur ka 4-5 tepsi për të larë, më qëllon që t'i la jo. Edhe Leda thodi, a më më dhe të shuqërë dhe që ti bërë e jeshti. O gruj dhe më ishin 4 të pësit. Sa për gjithë muajnë. A është romantik, Alfredi? është romantik, nuk them se jo. Por është shumë praktik, si natyrë, jo si natyrë, por në mardhënjën tonë, si praktik jam unë. Romantike do të them jam unë më tepër, sepse unë jam natyrë që kryoj edhe levizjet, edhe ustimet, edhe në shpi mënyrën, por më pason shumë mirë, do të toja. Redi më pason shumë mirë. A tu jam aktorë, kejë mëna. E kemi regjinë. Shkëmbini role, ndëshoni në atë moment. Mirë,